Banorët e fshatit Fullqetën bashkinë e Klozit u ankuan një ditë më parë për mungesën e ujdvaditës. Vetë banorët thanë se ky problem ishte prej 3 vitesh dhe se të mbjellat e tyre janë e kanë qenë në mëshirë të fatit, vetëm kur ka ndonjë rreshtje shiu. Ndërkohë të kontaktuar nga Mall Televizion, drejtues të bashkisë Kloz thanë se fshati Fullqet vaditet nëpërmjet dy veprave vaditëse, ku njëra prej tyre është jashtë funksionit për shkak të dëmtimit të madh të saj që nga vepra e marrjes. Zëvendës kryetari i kësaj bashkie Armand Gjini u shpreh se problemi i këtyre banorëve është i njohur për pushtetin vendor dhe se janë bërë të gjitha verifikimet në terren. Sipas tij, rindërtimi i këtij kanali ka një kosto deri në 5 milion lekë të rinj, çka për këtë vit ka bërë të pamundur investimin në të. Por Gjini tha për Mall Televizion se kjo pjesë e fshatit Fullqet do të jetë në prioritetet e para në buxhetin e vitit të ardhshëm të bashkisë së Klozit për ta rivënë në funksion veprën vaditëse në mënyrë që fermerët të mos penalizohen më nga mungesa e ujit për të mbjellat e tyre.